Liturgjia e orëve. Mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot Kisha Katolike përkujton Shën Franceskun e Salecit, i peshkëv dhe mësues i kishës. O hymë e janë ndim, O sot shpejto të më ndihmosh, lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt. si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Aleluja. Himni. Nat errësirë dhe re, me pështjellim të turbull të botës, hyn drita e shkëlqen rruzulli, vjen Krishti ndaj largohuni. Tokës i qahet mjegulla, rahur nga shigjeta e diellit, tash ngjyra u kthehet sendeve, nga faqja e yllit shkëlqim plot. Fill kështu errësira jon, e zemra vedishme e gënjeshtrës, mbuluar nga re të qara, zbehet nga hyu sundues. Vetëm ty o Krisht ne të njohëm, me mendje të thjeshtë e të pastër, ty të lusim të gjunjësuar, mësojmë me lot e këngë. Merru me shisat tona dhe na shiko tër jetën, shumë gjëra janë të përlyera, për të pastruar me dritën tënde. Ty o Krisht mbretër i drejti, me atin të qoftë lavdia, me shpirtin ngushëllimtar, ndër shekujt e përjetshëm. Amen. Antifona e parë. Zemrën e thërmuar të penduar, mos e përbuz, o Zot. Psalmi 51. Ki mëshirë për mua, o Zot. Ki mëshirë për mua, o hy, sipas mëshirës sate. Pash mirësinë tënde, shlyeje mëkatin tim. Më laj krejtësisht prej mëkatit tim, e më pastro prej fajit tim, sepse e pranoj pa utësinë time, mëkatin tim për herë e kam parasysh. Ty, vetëm ty të kam rënë në faj dhe kam bërë që është keq para teje. Prandaj je i drejtë sa do të më ndëshkosh dhe i panshëm në dënimin tënd. Ja mëkatarun leva, madje në mëkatin në ime më ngjizi, por ti që do qiltrinë në zemrës, mi mëso thellësitë e dijes së shpirtit. Më stërpik me hisop e do të bëhem i pastër, më laje do të bëhem më i bardhë se bora. Bëj ta ndjej zërin e hares e të gëzimit, dhe do të gëzohen eshtra të thërmuara. Largoje shikimin tënd prej mëkateve të mia, errësiti të gjitha fajet e mia. Krijoje në mua o hy zemrën e pastër, përtri në mua një shpirt të qëndrueshëm. Mos më flak larg fytyrës sate, mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë, ma kthe gëzimin e shpëtimit tënd, dhe më forco me shpirt të gatshëm. E unë do t'ua mësoj mëkatarve udhën e shëlbimit, e fajtorët do të kthehen tek ti. Ma fal gjakun e derdhur o hy, hyi i shëlbimit tim, dhe gjuha ime do ta shpall shenjtrin tënde. Zhdrivilloj o Zot buzët e mia, dhe goja ime do ta shpall lavdin tënde, sepse ti nuk kënaqesh në fli, e nëse të kushtoj fli shkrumbimi s'të pëlqejnë. Flia e vërtet për hyin shpirti i penduar, ti o hy nuk e përbuz zemrën e penduar, të thërmuar. Pash mirësinë tënde o Zot, bëj mirë Sionit, ndreqi përsëri muret e Jerusalemit. Atëherë do t'i pranosh flitë e drejtësisë, flitë e shkrumbimit e të gjitha kushtet. Atëherë do të mund të kushtohen më zetër mbilterin tënd. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Zemrën e thërmuar e të penduar, mos e përbuz, o Zot. Antifona 2. Në zemrimin tënd o Zot, mos e haro mëshirën tënde. Kënga nga libri Habakukut, kapitulli 3. Hyi shfaqet për gjyq. Dëgjova o Zot shthuhet për ty. Të merë o Zot, më shtjen vepra jote. Përsërite në ditët tona. Në ditët tona qite në pa. Kur të zemrohesh, Mos haro i mëshirshëm të jesh. prej temani do të vi hyi. Shenjti prej malit paran. Madhëria e tij e mbulon qiellin. Lotë shtoka me lavdinë e ti. Shkëlqimi i tij është por si drita, qesin rrezë duart e tia. Aty fshihet fuqia i ti. Dole popullin tënd të shpëtosh. Ta shpëtosh të shukuruarin tënd.
kuajve të tunë për detua hape udhën. Në përballë të ujrave të mëdha, Dëgjova e mu dridh zemra. në atë zë më dridhën buzët, Kalpsira në eshtra më përshkohet. për nën mua më dridhen këmbët. Do të pushoj kur dita e zezë. Ti vi populli që më pushton, Fiku më nuk do të lulëzoj, fryt në hardhime nuk do të ketë. nuk do të jap fruta ulliri, Nuk do të japin ushqimarat, zbrazët do të mbes, vatha pa dhen. në katua gjedhi nuk do të pëllas, Kurse unë do të gëzoj në të nxonë. do të gëzoj në hyjin shëlbuesin tim, Zoti hyj është forca ime, do të mi bëj këmbët si të kaprollit. e do të më qoj në male të larta. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë i jetës, amen. Në zemrimin tënd, o Zot, mos e harro mëshirën tënde. Antifona 3. Lavdëroje Jerusalem Zotin, madhëroje o Sion hyjin tënd. Psalmi 147. Jerusalemi i përtrir. Lavdëroje Jerusalem Zotin, madhëroje o Sion hyjin tënd, sepse i forcoj shullat e dyrve të tua, i bekoj bitë tu në ty. A ju asiguron kufive të tu paqen, a i të ushqen me palcën e grurit, a i dërgon fjallën e vetë mbi tokë, lajmi ti i vrapon me shpejtësi. E hedh borën por si lesh, e derdh brymën por si hi, e lëshon breshin por si kafshat, kush mund të qëndroj para të ftohtit të ti? I dërgon fjallën e vete ato shkrihen, qon erën e vete ujrat rjedhin, a i e zbulon fjallën e vetë Jakobit, drejtësit e gjyqet e veta Izraelit. Nuk bëri kështu mas një komb tjetër, as njërit nuk ja zbuloj vendimet e veta. Lavdioatit e birit e shpirtit shenjt, Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës amen. Lavdëroje Jerusalem Zotin, madhëroje o Sion hyjin tënd. Leximi i shkurtër krahaso librin e Urtis kapitulli 7, rreshta 13 deri në 14. Çka mësova pa dredhi e dhuroj pas mirë, nuk e fsheh pasurinë e saj, sepse ajo është për njerëzit thesar i pashtershëm. Kush e fiton, fiton miqsinë e hyjit, të porositur nga dhuratat e mësimit të saj. Përgjigja e shkurtër. Kisha jote o Zot i këndon urtisë së shenjtërve. Kisha jote o Zot i këndon urtisë së shenjtërve, Kuvendi e shpall lavdinë e tyre. i këndon urtisë së shenjtërve. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Kisha jote o Zot i këndon urtisë së shenjtërve. Kënga o gjellore Benediktus, antifona. Të urtë do të shndrisin sikurse kupa e qiellit, mësuesit e urtisë do të jenë sikurse yjet e qiellit. Kënga Zakaris sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet, Ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit çërtorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit, ati ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij. se hyj do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, Në sajet të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgojë në pasi për qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës amen. Të urtët do të shndrisin sikurse kupa e qiellit, mësuesit e urtisë do të jenë sikurse yjet e qiellit. Lutje dhe besimtarve. Krishtit bariu të mirë, që dha jetën për delet e veta, t'ja lartësojmë plot me shpresë lutjen tonë. Udhëhiqe o Zot popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. O Krisht, ti që na dhe në Shën Franceskun e Salesit një shëmbëlesë të gjallë të dashurisë sate të mëshirshme,
Bëj që në ata që na udhëheqin të aprovojmë ëmbëlsinë e dashurisë sate. Udhëheqë o Zot popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Ti që në zëvendësit e tu e vazhdon misionin tënd si mësues dhe bari, na udhëheq gjithmonë në mbarshtuesit e tu. Udhëheqë o Zot popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Ti që në barin të shenjtë të vërë në shërbim të popullit tënd, u bëre mjek i shpirtrave dhe i trupave. Bëj që mos të na mungoj kur prania jote, nëpërmjet mbarshtuesve të shenjtë dhe shenjtrues. Udhëheqë o Zot popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Ti që besimtarët i nxite me urtinë dhe dashurinë e mësuesit të shenjtë Francesk, bëj që predikuesit e Ungjillit të na ndihmojnë të njohim dhe të duam sikurse dëshiron ti. Udhëheqë o Zot popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Aty që je në qiell, u shenjë troftë emri yt, ardh mbretëria jote, u baft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy, ti deshe që Shën Francesku i Peshkëv të bëjë gjithçka për të gjithë për shëlbimin e shpirtrave. Bëj po të lutemi që pas shembullit të tij, edhe ne të shërbejmë vëllezërve dhe motrave me butësinë e dashurisë sate, nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt për çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.